Tiran Mamusha, atleti nga Gjakova, dje është rënditur i dyti në gjysmëmaratonin e Trikalas së Greqisë. Ai vrapoi 27 kilometra për 1 orë e 10 minuta e 57 sekonda. Garë kjo në cilën morën pjesë më shumë se 4.000 atlet nga gjithë bota. Ka qenë një konkurrencë, me thonë konkurrencë shumë e fortë, për arsye që është gjysmëmaratona më e shpejta në Greqi, edhe të gjithë garuesit që vinë për me bëu personal best. Domethënë me thyll rekorde kombëtare, edhe unë arrita që me 1 orë 10 minuta me përfundu garën. Ka qenë gara, për mua është ndër garat, me thonë Trikala garat që tash e adhuroj më shumë ti për arsye që edhe jam ka kthena për një lëndimi që kam pas. Edhe për mua ka qenë, domethënë, Trikala ka qenë gjithmonë ajo gara që e mjep shumë adrenalin për arsye që edhe atje kam thyer rekordin e Kosovës vitin e kaluar. Mamusha gjithashtu tha se ky sukses do t'i shërbejë edhe për gara tjera, për të cilat synon suksese sërish. Kjo gara ka qenë që me mjape motiv, për arsye që tash e fillon këtë vikend jam në Malta, ku gara janë 10 kilometra, mandej deri masë çdo javë kam gara tjera në Berat. Besoj që marr pjesë në një garë tjetër në Volos të Greqisë, mandej gara kryesore e kësaj pjesë domethënë deri në fund prillit ka më qenë gara kampionati evropian, që do garoj në 21 kilometra duke përfaqësuar shtetin e Kosovës në Belgjik. Sportisti Tiran Mamusha është rikthyer vrapimit pas 9 muajsh pauzë për shkak të një lëndimi që kishte pësuar.